Përleshja me thika në një lagje në periferi të Korçës ka sjell një të plagosur rënd. Autorët e kësaj ngjarje janë Muhamet dhe Avni Bedulla, babë bir, 21-25 vjeç, të cilët kanë lënë të plagosur rënd 52 vjeçarin Astrit Satellari, banues lagjen 17 të Korçës. Fillimisht Sherri me stërimve ka nisur para ditën e sotme në një lokal në qendër të Korçës për të vijuar në darkën e së premtes me një tjetër lokal në periferi të qytetit ku Muhamet dhe Avni Bedulla kanë goditur fillimisht të birin e 52 vjeçari dhe më pas në Sherr është përfshirë dhe ky i fundit, ndaj të cilit babe bir ka ngulur në trup të Astrit Satellarit 4 thika duke rrezikuar seriozisht jetën e tij. 52 vjeçari ndodhet në kujdesin e mjekëve.